Vërshimi i ujit që i mori jetën në mënyrë tragjike 25 vjeçares. Kjo është e reja që u mbyt në kanionin e Holtës. Një ngjarje tragjike ka ndodhur një ditë më parë në kanionet e Holtës në Gramsh, teksa vërshimi i ujit i ka marrë jetën 25 vjeçares Desantila Sollaku. E reja kishte shkuar për të kaluar një fundjavë pranë bukurive natyrore, por ka mbetur viktimë në kamionet e Holtës. Ajo shoqërohej nga i vllai i saj, Denisi, i cili sapo ishte kthyer nga Gjermania. Ne po ju sjellim dhe foton e viktimës, e cila mësohet se do të largohej së shpejti nga Shqipëria për të punuar si infermiere në Gjermani. Ajo kishte mbaruar studimet për infermieri në Tiranë. Ditën e djeshme, një grup turistësh prej 33 personash kanë mbetur të bllokuar në kanionet e Holtës në Gramsh. 6 persona u shpëtuan, mes tyre 4 fëmijë. 25 vjeçarja Desantila Sollaku gjetë pa jetë në grykderdhjen e kanionit të Holtës, ndërsa turistët e tjerë treguan tmerrin që përjetuan mes furisë së ujit. Grupi turistëve ishte i paorganizuar dhe ka hasur vështirësi në kalimin e kanioneve për shkak të shirave të shumta që kanë bërë që niveli i ujit në lumë të rritet.